101 vjetori i pavarësisë së vendit ka ardhur ndryshe në Muzeun Historik të Shkodrës. Aty është ideuar ekspozita Shkodra në postkart, duke përcjellë rreth 100 momente të fiksuara historike dhe panorama, përmes të cilave u bë i famshëm qyteti i Shkodrës në mbar botën. I pranishëm në këtë eveniment ishte edhe zëvendës ministri i Kulturës Zef Çuni, i cili theksoi se ky përvjetor i pavarësisë gjen Shqipërinë një hap para integrimit në Bashkimin Evropian. Shqipëria vjen në këtë 101 vjetor një vend që tashti po tenton të integrohet në Bashkimin Evropian dhe gjitha mundësit është në nënshkrimi statusit tashti në muajin dhjetor. Me gjitha të është në dorën e vetë shqiptarve që të luftojnë, që të integrohen në Bashkimin Evropian dhe integrimi vjen edhe në përmjet kulturës, kultura nuk njef kufi. Studiuesi Besi Bekteshi nënvizoi faktin se kjo ekspozitë sjell në vëmendje të vizitorëve pamje nga Shkodra në optikën jo vetëm të fotografëve vendas, por edhe atyre të huaj. Është një ekspozitë ideuar për këtë 100 vjetor, për atë madh shtii paraqitje që ka pas Shkodra në fillim shekullin, në gjysmën e shekullit 20. Është një mrekulli e një qyteti të jashtëzakonshëm, i cili është më i fotografuar dhe më i paraqitur në botë me anë të këtyre postkarteve. Mi uru gjithë qytetarëve të Shkodrës gëzuar këtë fest dhe janë të mirëpritur gjithmonë në muzeun historik për takimit të tjela, për të përcjellë tek njëri tjetri menimet, vlerat, për t'i shkëmbyer ato dhe për të qenë një pjesë e përbashkët e kulturës. Në ekspozitën Shkodra në postkart, kartolinat i përkasin viteve 1910-1930.